Nën rreshtet e shiut dhe pa çadër, kryeministri britanik Rishi Sunak shpalli 4 korrikun si datën për mbajtjen e zgjedhjeve të përgjithshme. Pas 14 vjetësh në pushtet, konservatorët e Rishi Sunak gjithsesi pritet të humbasin zgjedhjet ndaj Partisë Laboriste në opozitë, duke i dhënë fund spekulimeve disa mujore. Sunak përmes një deklarate jashtë të zyrës së tij njoftoi se ai po kërkon mbajtjen e zgjedhjeve të reja më herët se çpritej. Kjo strategji e Sunak duket e rrezikshme, duke marrë parasysh faktin se partia e tij sipas sondazheve nuk është e para. Tani është momenti që Britania të zgjedh fatin e saj, tha ai, duke listuar ato që ai tha se i konsideron arritjet më të mëdha gjatë kohës së tij në qeverisje, përfshirë dhe një skem që ai paraqite për të ndihmuar bizneset gjatë pandemisë COVID-19. Rishi Sunak do të shkojë në zgjedhje jo vetëm prapa laboristëve, por sondazhet sugjerojnë se ai është izoluar disi nga partia e tij, gjithnjë më shumë po varet nga një grup i vogël këshilltarësh që pritet ta ndihmojnë në fushatën zgjedhore. Megjithatë, me disa fitore në ekonomi, sikurse inflacioni në rënje, por edhe me rritje ekonomike, Rishi Sunak duket se ka parë këtë moment si më të mirin për të çuar vendin në zgjedhje. Sunak mori udhëheqjen e qeverisë britanike më pak se 2 vjet më parë. Lideri i laburistëve në Britani të Madhe, Sir Keir Starmer, ka folur për zgjedhjet e përgjithshme që do të mbahen me 4 korrik. Ai tha se partia e tij do që të kthejë Britaninë në shërbim të njerëzve që punojnë. Starmer insistoi që laburistët do të vendosin vendin të parin e partinë të dytën. Ai nënvizoi 3 tema: të ndalet kaosi, koha për ndryshim dhe të vihet në vend ekonomia dhe politikat e laburistëve.